Ne kemi nevojë me të vërtet pajtojmë zemrat me njëra tjetrën, me mendime të ndryshme, me këndvështrime të ndryshme. Po pajtohen politikanët, biznesmenët, njerëzit që kanë luftuar kundra njëri tjetrit. Mos pajtohemi ne që synojmë kënaqësinë e Zotit, e cila është më e madhe se sa çdo gjë tjetër, që synojmë xhenetin në cilin ka vend për gjithë, ku më i pakti ka 10 fishin e dynjas. Ne kemi nevojë të zbusim këto zemra, të afrojmë këto zemra, pastaj dal nga dal këto valë të vllazërisë ti përhapim në vendin tonë, në rajonin tonë, derisa ummeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të jetë ai ummet që nëse i dhem dora apo këmba dikujt atje ku është sot në Palestinë, të paktën të gjumi nuk të zë rahat, minimumi të shko menja, sepse atje po dhem, edhe atë jo po dhem, atje po derdhë gjak. Por unë jam i sigurt se mas kësaj sprove të madhe do të zgjidhë Zoti një hajër të madh. Një hajër që po zgjon muslimanët, madje po zgjon edhe jo muslimanët. Gjithë ata njerëz që kanë farë ndërgjegje, do kjo ngjarje e madhe, kjo dhimbje e madhe do të bëhet sebeb, do të na ndihmojë Zoti kur t'ia bëjmë izmetin fitores, sepse ka ndihmë shpirtërore, por ka edhe ndihmë materiale. Ka përmirësim shpirtëror me Allahun xhalleshanu, përmirësim me njëri tjetrin, por ka edhe diçka që quhet mja bë materialisht ndihmën, izmetin fitores. Ndihma fitores i bëhet siç na ka treguar Zoti në Kur'anin famlar. Ju përgatituni fuqishëm, thot. Gjitha sebepet forcës materiale mundoni, aftësitë intelektuale, rritni në atë nivel si musliman, që mos thoni jemi njerëz që kemi zemrën e mirë, por themi jemi njerëz që kemi zemrën e mirë, por dhe mendja na punon mirë, sepse është një mendje e pastër, që e panjullosur me harame, me droga, me gjëra të tjera. Ama kur ke zemra të mira dhe ke mendje që nuk punojnë, mendet e shejtanit i shkatrojnë zemrat e mira. Prandaj ne duhet t'ia bëjmë izmetin fitores me mendjen tonë, kur të kemi njerëz dietarë, shkencëtarë në të gjitha fushat. E dyta është kur të kemi forcën materiale. Forca materiale, çfarë do lloj force? Qoftë ajo ekonomi, pushtet, qoftë ajo shkencë, kur të përgatitemi, me aq sa kemi mundësi. Nuk ka thënë Zoti garoni me ta, por ka thënë përgatituni. Përgatituni sa të keni mundësi. Prandaj ne lutemi dhe bëjmë dua dhe i shikojmë me kënaqësi ato vende muslimane të cilat përveç se ftojnë për mbesim, ata kanë nivel të lartë shkencor, po kanë edhe industri të mirë, po kanë dhe armatim të mirë, sepse ndryshe ulesh në tavolinë kur nuk e ke thjesht zemrën e mirë, por ke zemrën e mirë, po ke edhe diçka tjetër poshtë tavolinës. Historikisht kështu ka qenë. Njerëzit e mirë forcën e kanë patur jo thjesht në zemrën e tyre, por edhe në fuqinë e tyre.